Ka kaluar një muaj e gjysë më por ende nuk jemi gati. Klubet e futbollit dhe qeveria shqiptare nuk kanë arritur dakordësi të plot për paketën ligjore në ndihmë të sportit, siç u kuptua edhe në mbledhjen e fundit zhvilluar në federat. Administratori i flamurtarit Sinan Idrizi thekson pikën kryesore që klubet e kërkojnë, por që Ministria e Financave ende nuk është e bindur për ta pranuar. I kemi kërkuar shtetit shqiptar 30% të një TVSH-je të zbritshme në tatim fitimi. Mos të marë anën e atyre që mendojnë që kjo do tjetë një dëm në bugjetin shqiptar, këto lek nuk do të shkojnë bosh, do të shkojnë ekonomi e futbolit shqiptar. Do me thënë, ligi që është në Gjermani, hajde të aplikojmë, ligi që është në Angli, hajde të aplikojmë. Gjithsesi, Idrizi thotë se marrveshja me shtetin do tjetë më e gjërë. Jo më kot janë kërkuar nga klubet ambientet sportive, heqje të vëshës për mallrat sportive dhe investimet e sportit, si dhe falja e detyrimeve në tatime deri në 2017. E kishim filluar me problemin e dhunës, si rendite, po për mua ishte gjë e fundit që duhet të diskutonim, u fol drejt për drejt për ndërtimin e një strukture kapitaliste të klubeve shqiptare. Pra nuk do të kemi më të dëgjojmë ende publike, nuk kemi më të dëgjojmë këshillë bashkiak, nuk kemi më të dëgjojmë histori dhe pallava të këtij lloji. Afati i dhënë nga kryeministri Rama normalisht është 11 qershor, apo afër kësaj date. A do të ketë marrëveshje? Federata Shqiptare e Futbollit dhe qeveria shqiptare, domethënë në këtë kalendar dhe në këtë rrugtim janë paralel, pra kanë bërë çdo gjë në kohën e dur. Dhe nuk ka arsye pse mos të jemi në kohë për të mbyllur këtë, domethënë qëllimi është në kampionatin e ardhshëm, klubet shqiptare të kenë të paktën këtë lehtësi financiare të drejtë për drejtë që do të ndikojë në terrenet, në sportin, në anën sociale dhe në çdo gjë tjetër të kësaj ekonomie, përsërisht të kësaj ekonomie. Idrizi ngriti edhe një problem që u takon klubeve dhe federatës, që ta diskutojnë. Nga një anë do të kemi buxhete financiare të përballueshme, nga ana tjetër një kampionat me 10 ekipe, atëherë kjo nuk do të shkojë. Sepse nëse klubet historike të futbollit shqiptar që fatkeqësisht nuk janë në Super League sot, flas Elbasanin, flas Fierin, flas Lushnjën, flas Tomorin dhe në vazhdimsi dhe Beslidhen e të tjerët, atëherë do të ndodhë kjo që në bazë të këtij ligji, të gjithë këta do të fuqizohen ekonomikisht dhe fuqizimi ekonomikisht do të sjellë automatikisht rritjen e garës. Pra nuk do të kemi një kampionat me 10 ekipe, pra është fatkeqësi për të ardhur keq që kampionati shqiptar sot nuk ka më shumë nga 3 apo 4 ndeshje. Përveç aspektit financiar dhe infrastrukturës, pritet që në paketën e dakordësuar mes qeverisë dhe klubeve, të përfshihen edhe dënimi i dhunës me afate të gjata burgimi.